derisa bujar Osmani flet për vlera europiane, artan grupi kurdis tendere me në tokën serboruse. Të nderuar qytetar, të nderuara media, tash kur veç me jemi afruar zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, e fushata ka filluar, duam që ta informojmë opinionin e gjerë se skandalet korruptive të BDI-s për mes lotaris në kurris të qytetarëve nuk kanë të ndalur. Derisa Bujar Osmani merr guximin dhe flet për migrimin e të rinjve, Artan Grubi përmes përparim Bajramit dhe lotarisë së Maqedonisë së Veriut ka hapur tender për 2000 aparate të reja të kazinove dhe 2000 karrige, ku sipas çmimeve të furnizimeve të mëhershme, kjo shumë do të arri vlerën prej 20 milion euro para të qytetarëve. Derisa Bujar Osmani flet për verifikimin të bartësve të funksioneve, kinse për të kontroluar pastërtinë e funksionarëve, Artan Grubi përmes lotarisë dhe përparim Bajramit hap edhe 6 tender tjerë me vlerë prej 2 milion euro para të qytetarëve për reklamim dhe marketing të lojrave të fatit dhe kazinove, që reklamat e tyre një iri t'i sheh në billboardet e qytetit, në televizion, në radio, në Facebook e tjera. Derisa Bujar Osmani elaboron për rrezikun nga Rusia, Artani përgatit teren që njëjtë si të gjithë tendera tjera në lotari, edhe këto t'i fitoj në toka nga Serbia. Të nderuar qytetar, sot publikisht pyesim, a është e vërtet që paratë dedikuara për ndërtimin e çerdheve në mbledhjet të qeverisë hartohen plane, si këto mjetet të ridestinohen për nevojat e lotarisë së Maqedonisë së Veriut, e me të njëjtat të bleni edhe më shumë aparate kazinosh, e të hapni edhe më shumë kazino. Do me thënë, të shkurtoni mjetet nga çerdhet, e t'i shtoni të biznesi ku ju jeni ortak, biznesi i kumarit. Deri ku shkon lakmia e juaj për para? A e dini sa shkolla, sa çerdhe, sa ambulanca, sa start-up biznese, sa investime kapitale mund të realizohen me këto para? 76 milion euro të plota, vetëm për një mandat. Për 4 vite, harxhoi Artan Grubi për mes lotarisë të ti për biznesin e kazinove. Si u bë që BDI, që dikur përfaqëson të shqiptarët dhe luftën, sot të njihet më shumë për skandalet lotaria, soravia, euravia. Të nderuar qytetar, tani më zgjedhjet po afrohen, edhe më qartë se asë një herë më parë shihet e bardha dhe e zeza. Është në dorën tuaj ta dënoni këtë politik të mbrapsht e të jepni mundësi ndryshimit, me kuadrot e reja, të pastra, që duan të kontribuojnë për popullin dhe vendin. Me një vot, në ditën e votimit, mund të bëni këtë, duke u përkrahur fillimisht kandidatin e koalicionit vlen për president, zotëri Armen Taravari, më 24 prill, dhe pastaj listën tonë për deputet me 8 maj, sepse i avlen. Ndryshimi vlen.